Të nderuar televizionistë, përshëndes në lajmet e orës 15 në Top Channel, kundër zhvillimet kryesore të ditës ju ftoj të ndiqni. Nga Partia Demokratike u tha se përgjimi ndaj vëllait të ministrit të Brendshëm ishte realizuar nga gazetar. Emrat e tyre nuk bëhen të ditur, por është mësuar se kush është gazetari që intervistoi Albert Veliun dhe intervistën e më pas e publikoi Partia Demokratike. Jetmir Oldashi e pranon se e ka realizuar ai intervistën. Dëshmitari X Albert Veliu gjatë transmetimit në selinë e Partisë Demokratike të intervistës së tij ndodhej në Tiranë, policia e ka shoqëruar atë pasi e gjeti në shtëpinë e një të njohuri, ndërsa sot bashkë me avokatët ai është marrë në pyetje nga prokuroria. Edi Rama e cilësoi ofensiv kundër hapjes së bisedimeve në Bashkimin Evropian, akuzat që po bëhen ndaj tij dhe ministrit të Brendshëm. Rama tha se Xhafaj do të vazhdojë të qëndrojë në detyrë, ndërsa e cilësoi manipulim gjithçka që ka dalë nga selia e demokratëve, manipulim detajet e së cilit do të trajtohen nga prokuroria. Fatmir Xhafaj e quajti intervistën e Albert Veliut sajes digjitale. Partia Demokratike bëri thirrje sot për të mbajtur një protestë të madhe kundër qeverisë në 26 maj. Basha tha se fton qytetarët i bashkohen thirrjes për të larguar Fatmir Xhafajin. Pas takimit me aleatët, kreu i demokratëve tha se donte një polici ku vettingu të fillojë nga ministri i Brendshëm e më pas tek polici i thjeshtë. Në Korçë përcillet sot për në banesën e fundit 27 vjeçari e Aftoi, ai ndërroi jetë ndërsa ndodhej në ambientet e drejtorisë së policisë së Korçës si ndaluar. Familjarët e tij akuzojnë me emra policët që sipas tyre e kanë dhunuar, duke treguar se në trupin e viktimës kanë gjetur shenja të dhunës. Nga Partia Demokratike u tha se përgjimi ndaj vëllait të ministrit të Brendshëm ishte realizuar nga gazetar. Emrat e tyre nuk bëhen të ditur, por është mësuar se kush është gazetari që intervistoi Albert Veliun dhe intervistën më pas e publikoi Partia Demokratike. Jetmir Oldashi e pranon se intervistën e ka realizuar ai. Ajo është vepër e bërë nga gazetar. Çfarë? E cilat? Përgjimet? Përgjimet edhe intervistë nga gazetar. Më në fund ka dhe në këtë vend gazetar trima. Partia Demokratike nuk e bëri të ditur emrin e gazetarit që ka bërë përgjimin, por ai që intervistoi Albert Veliun dhe intervista u publikua nga PD është Jetmir Oldashi. Top Channel i kërkoi një intervistë kolegut, por pas disa hezitimeve ai refuzoi të fliste. Po kush është gazetari Jetmir Oldashi? Ai ka një eksperiencë të gjatë si gazetar mes gazetarisë dhe zëdhënësit në zyrat e shtypit të Luiznit para vitit 2013. Jetmir Oldashi aktualisht administron portalin online Bold News, si dhe është pjesë e stafit e emisionit Iceberg, që drejtohet nga gazetari Artur Çani, ndërsa më herët ka qenë pjesë e stafit e emisionit të pa ekspozuarit të Ylli Rakipit, gjatë kohës kur emisioni transmetohej në televizionin Ora News. Kolegët e tij thonë se më herët ai ka punuar edhe pranë autoritetit të mediave audiovizuale, si dhe në ndërmarrjen e usjellës kanalizime, kur kryetar bashkie ka qenë Ulzim Basha. Partia Demokratike u kujdes ta shmangte emrin dhe fytyrën e tij gjatë transmetimit të intervistës me Albert Veliun, por kolegët që e njohin e identifikuan nga zëri dhe ai vetë nëpërmjet telefonit e konfirmoi se është autori i kësaj interviste. Njohin njerëzit zërin e ndronit? 800 metra larg. Por ende mbetet mister kush është gazetari që sipas Enkelet Alibeait realizoi përgjimin. Dëshmitari X Albert Veliu gjatë transmetimit në selinë e Partisë Demokratike të intervistës së tij ndodhej në Tiranë. Policia e ka shoqëruar atë pasi e gjeti në shtëpinë e një të njohuri, ndërsa sot bashkë me avokatët ai është marrë në pyetje nga prokuroria. Albert Veliu, i njohur si dëshmitari X në përgjimin me vëllain e ministrit të Brendshëm, po merret në pyetje në prokurorinë e krimeve të rënda nga prokurori Përparim Kulluri, që pas daljes së audiopërgjimit të dyshuar mes Agron Xhafajt dhe Albert Veliut, Prokuroria e krimeve të rënda ka regjistruar procedimin penal për akuzën e trafikut të narkotikëve. Në këtë seancë pyetjesh, dëshmitari X shoqërohet nga avokatët Ivi Kasmi dhe Artan Murizi. Në fakt që nga dita e njëjtë kur Partia Demokratike publikoi intervistën me Albert Veliun, ku ai pranonte se kishte folur me Agron Xhafën për të trafikuar hashash, Veliu ka qenë në Tiranë. Pas publikimit të intervistës së tij nga selia e Partisë Demokratike, ai u shoqërua nga policia e Tiranës, pasi e gjeti atë në banesën e një të njohurit të tij dhe më pas e ka shoqëruar në ambientet e drejtorisë së policisë, por në orët e mbrëmjes ai është lënë sërish i lirë. Ndërsa gjatë paradites së të premtes, Albert Veliu ka kontaktuar me dy avokatët, Ivi Kasmi dhe Artur, të siguruar nga Partia Demokratike, por t'u paraqitur më pas në prokurorinë e krimeve të rënda, ku po vazhdon të merret në pyetje
për ato fakte që ka pranuar më parë në intervistën e publikuar nga selia e Partisë Demokratike. Edi Rama e cilësoi ofensiv kundër hapjes së bisedimeve me Bashkimin Evropian, akuzat që po bëhen ndaj tij dhe ministrit të Brendshëm. Rama deklaroi se Xhafaj do të vazhdojë të qëndrojë në detyrë, ndërsa e cilësoi manipulim gjithçka që ka dalë nga selia e demokratëve. Manipulim, detajet e të cilit do trajtohen nga prokuroria. Ndërsa Partia Demokratike bëri thirrje sot për të mbajtur një protestë të madhe kundër qeverisë më 26 maj. Basha tha se fton qytetarët i bashkohen thirrjes për të larguar Fatmir Xhafajin. Pas takimit me aleatët, kreu demokrat tha se donte një polici ku vetingu të fillojë nga ministri i Brendshëm e më pas tek polici i thjeshtë. Optimizmin pas samitit të Sofjes për perspektivën europiane të Shqipërisë, Edi Rama e ndau me gazetarët sapo zbriti nga avioni në një nga sallat e aeroportit të Rinasit për vrullim për suksesin e takimeve të gjata me homologët europian apo zyrtarë të lartë. Shumë shpejt e zëvendësoi me akuzat të forta në drejtim të opozitës. Pavarësisht deklaratave sa tashmë është i bindur për mos implikimin e vëllait të ministrit Xhafaj, kryeministri tha se provat zyrtarisht do t'i pres nga prokuroria. Nuk jam drejtuar asnjë firme dhe asnjë kompanie, unë jam drejtuar një agjencie të specializuar. Adresën nuk mund t'ja u jap dhe ajo çka kam bërë ka qenë urgjente për mua, për të ditur unë të vërtetën. Nuk ka vlerën e një prove, provën duhet ta identifikoj dhe ta certifikoj prokuroria. Për sa më takon, jam shumë i qartë, bëhet fjalë për një maskarad të organizuar dhe e motivuar për të bërçmos, për të penguar negociatat për ndërsimin të Shqipërisë. Edhe një herë kryeministri shpreh bindjen se audiopërgjimi që implikon vëllain e ministrit të Brendshëm është i manipuluar. Ajo çka i është servir publikut shqiptar si një material autentik është thjesht dhe vetëm një manipulim i shëmtuar. Pastaj detajet, sit dhe pset e këtij manipulimi janë çështje të prokurorisë. Një fars, kryeministri quajti edhe video në një ditë më parë të shpërndarë nga Partia Demokratike, pavarësisht faktit se tashmë dëshmitari X ka emër dhe mbiemër. Kjo është për të qeshur dhe për të qarë. Për të qeshur me nivelin mizerabël të kësaj farse dhe për të qarë për faktin që këtë farse organizon një parti politike e cila teorikisht është një alternativë qeverisëse dhe e organizon me qëllimin e hapur për të mashtruar opinionin publik dhe ofensivën kundër çeljes së negociatave për antarësimin e Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Opozita është e vendosur për të protestuar për të larguar Fatmir Xhafajin dhe pas mbledhjes së aleatët, Partia Demokratike ka edhe një datë zyrtare, të shtunën e 26 majit. Gati 10 ditë pas publikimit të fakteve e provave me audio dhe video, që sipas demokratëve implikojnë vëllain e ministrit të Brendshëm, Lulzim Basha fton qytetarët që të bashkohen kauzës së saj, të largojnë Fatmir Xhafajin. Të bashkohemi në protestën më të madhe kombëtare për të larguar pengesën e vetme për Shqipërinë Europiane, qeverinë e lidhur me krimin. Ju ftojmë, protestojmë për largimin nga pushteti dhe çdo hallkë e shtetit të atyre që ndihmojnë kriminalët nga Agron Xhafaj tek Habilaj dhe Balilaj. Ju ftojmë të bashkohemi në protestë për largimin e Fatmir Xhafajit. Ne do t'i themi ndal procesit zëvendësimit kriminalëve që i shërbenin Tahirit me ata që i shërbenin Xhafajit. Basha njeh si suksese të PD-s, largimin e të inkriminuarve nga politika, pavarësisht mbrojtjes që sipas tij i bëri Edi Rama. Edi Rama e mbrojti, por ne e larguam Armando Prengën, Arben Dokën, Mark Frokun, Elvis Roshin, Sajmir Tahirin. Sot Edi Rama po mbron Fatmir Xhafajin. Por ne do ta largojmë atë dhe kupolën mafioze me Edi Ramën në krye. Një ftesë për të bashkuar në protestën e të shtunës, Lulzim Basha ja drejton edhe atyre që i cilëson si socialistët të ndershëm. Edhe Partia Socialiste ka njerëz të ndershëm që mund t'i shërbejnë popullit. Ndaj ju ftojnë protest edhe ju, socialistë ndershëm, partinë e cilëve Edi Rama ja ka lënë peng krimit dhe drogës. Fatmir Xhafaj e quajti sot dëshminë e dhënë nga Albert Veliu si sajes digjitale. Ministri deklaroi se detyra e tij ishte të punonte për policinë dhe prokurorinë speciale dhe se është detyra e tyre të punojnë me qytetarin digjital të sajuar.
Në krah të ambasadorës gjermane, Fatmir Gjafaj e cilësoi një sajesë digjitale, dëshminë e Albert Veliut, i njohur ndryshe edhe si bashkëpunëtori X, në audiopërgjimin e publikuar nga Partia Demokratike me vëllain e ministrit e brendshëm. Tu jemi në vendin e task force speciale, kurse atje jemi në vendin e sajesave digjitale. Për tjerat, detyra ime është të punoj për prokurori speciale, për policinë speciale. Detyra e tyre është punojmë për qytetarin digital të sajuar, kjo së çështja ime, çështja e tyre. Unë kam zgjedhur të rrugë, ata kanë zgjedhur atë rrugë. Për mua është shumë e rëndësishme të bëj detyrë. Para se Gjafaj të komentonte deklarimet e bashkëpunëtorit X, ambasadorja gjermane Susan Schulz tha se lufta kundër krimit të organizuar është një ndër prioritetet kyçe për ecjen përpara të Shqipërisë në drejtim të integrimit në Bashkimin Evropian. Për këtë edhe ministri i brendshëm tha se po punohet për goditjen e krimit shqiptar që operon në Gjermani. Ky është Top Channel. Në Korçë, sot përcillet për në banesën e fundit, 27 vjeçari Enea Ftoj. Ai ndroi jetë ndërsa ndodhi në ambientet e drejtorisë së policisë së Korçës i ndaluar. Familjarët e tij akuzojnë me emra policët që sipas tyre e kanë dhunuar, duke treguar se në trupin e viktimës kanë gjetur shenja dhune. Enea Ftoj, 27 vjeç, humbi jetën një ditë më parë në ambientet e komisariatit të Korçës. Policia njoftoi zyrtarisht se vdekja e tij kishte erdhur për shkaqe natyrore, ndërkohë që familjarët reaguan ashpër, duke dëshmuar se ndaj tij ishte ushtruar dhunë. Vajtëm par dije, i shpum cigare, i shpum me bukur, vajtëm të dyja me nusen. Ata na thani se pa ple. Dolëm ande që ka muri, thiro Enea iq. Shpejt me brap në gjukat. Tha pa prezencën e Enea, sa se Enea ka ndurar jetë në burgjet e policisë, tha. Bo, ikëm në me brap. Baba i Eneas, i cili do të ristani dhe 3 vajzat jetime 10 muajshe, 4 dhe 5 vjeç, kërkon drejtësi. Kush ma vrap këtë djalë mua? Është i goditur, policia. Unë akuzoj policinë. Entela, me cilën ishte martuar 7 vjet më parë, kur ajo ishte ende mitur, tregon për shenjat që pa në trupin e pajet të bashkëshortit. I flisnja nga muri, i thash vetëm kaq. Enea, pse të morë, mojne, bëra një gabim e tërë, tha. E meritoj të nimin, tha, po jo këtë të raur që më kanë bërë, tha, më kanë bërë copë, moj Entela, tha. Kush të bërit copë, Enea, thash, halqi me krishnikun. Unë i kam cilë me të adonin, thash. Përse po mi bëni këto ilaçe? A i më është përgjigjur dhe më ka thënë. Që unë, tha, i kam bërë, tha. Gjase pan, Loream, dhe një gjilperë, por nuk ma tha emrin e gjilperës. Kishte 300 gjilperë në qafë. Ishte qafën ma vi, kurizin ma vi, pjesën e krahut tu e kishte të goditur komplet. Kjo ngjarje nuk mund të kalojë në heshtje, do të vazhdojnë ta ngrenë zërin derisa të fitojë drejtësia. Të paktën të më zgjidhin, të më dalë, e vërtet ai Enea, nuk kërkoj asgjë. Që ajo të prit në paqe i qetë. Në Patos, mbetet urbane dhe ato spitalore hidhen çdo ditë në të njëjtin vend dhe në fund u vihet zjarri. Ndotja është e frikshme. Ndjekim shpëtim Canën. Ky vend grumbullim mbeti është vetëm 3 kilometra larg Patosit, vënë në rrezik çdo ditë 33.000 banorë të qytetit, por dhe fshatrave Uzhdie dhe Rusinje. Veç mbetjeve urbane në këtë vend grumbullim të shpërndara gjithandej gjenden edhe mbetjet spitalore. Mes 30 ton mbetjeve që hidhen çdo ditë, gjen pajisje spitalore, doreza që përdoren nga personeli mjekësor dhe ambalazhe medikamentesh. Mbetjeve u vihet flaka dhe era shtyn drejt qytetit e fshatrave, ku ndërmimin e rënd të res me kimikate që çlirohet nga djegja, jo vetëm e mbetjeve spitalore, por dhe atyre të një fabrike këpucësh, pajisjeve elektroshtëpiake të tjerë. Natyrisht që ato nuk asgjësohen dhe çfarë mbetet bashkë me hirin është më e rrezikshme. Për grumbullimin e mbetjeve në qytet dhe hedhjen e tyre është përgjegjëse Bashkia e Patosit. Por nënkryetaria Raimonda Balilaj, e kontaktuar nga Top Channel, thotë se të paktën mbetjet spitalore nuk janë të qendrës shëndetësore të qytetit, por të një klinike private, për cilën nuk flet, por i kërkon mediave të hetojnë. Por ndërkohë zinxhiri i ndotjes nga mos menaxhimi i mbetjeve të hedhura në vendin e gabuar nuk kursen as tokat bujqësore dhe blegtorin, ndërsa banorët e qytetit dhe fshatrave më të afërt jetojnë çdo ditë me frikën e infeksioneve nga papastërtia që përhapet me ajrin dhe ujin. Sipërfaqja e liçenit të Fierzës në Kukës ka qenë shpesh arenë e aksioneve të pastrimit. Edhe pse ato kanë qenë të shpeshta dhe shumë të mediatizuara, plerat që dalin mbi ujë janë ende të shumta.
Brigjet e liçenit të Fierzës mbeten të ndotura. Edhe këtu, aksioni zhvilluar në fund të muajit prill nuk e ka përmirësuar situatën. Mjafton pak shi dhe në liçen pluskojnë shishe plastike dhe mbetje ushqimore industriale të gjithfarllojshme. Edhe këtu, thasët me mbeti nga pastrimi që kreu prefektura kanë mbetur në afërsitë të liçenit dhe nuk janë larguar. Madje, po përdoren si shton banorët nga vetë ata për të krijuar prita mbrojtëse. Mbetjet janë problematike në Kukës edhe më thellë në tokë. Në lagjet periferike, grumbujt e mbetjeve të hedhura nga qytetarët në mungesë edhe të kontenierëve gjenden ngado. Mbetjet përzihen më inerte dhe ngurcohen pas një mundësi dekompozimi në mënyrë natyrale. Këto mbetje janë kthyer tashmë në një rrezik për mjedisin, por deri tani askush nuk ka ndërhyrë për largimin e tyre. Vetëm pak kilometra larg qytetit të Shkodrës, në fshatin Kuç, ndodhet një kanal që ka më shumë plera se sa ujë. Banorët tregojnë se mbetjet janë grumbulluar kohët e fundit dhe nëse nuk do të merren masa, fshati i tyre rrezikohet nga një katastrofë ekologjike. Ky kanal ndodhet në fshatin Kuç, vetëm 3 kilometër larg qytetit të Shkodrës dhe në pjesën më të madhe të tij s'ka ujë, por mbeturina. Mbetjet përveç erës së rënd që lëshojnë lundrojnë me ujërat e kanalit që bashkohet me lumin Kir. Me rritjen e temperaturave, jeta pranë vijës së ujit është e vështirë për banorët. Pista është e vjen era, tash verë, fillon vera, vjen era. I kanë pastru më, tash s'ka shumë që ti kanë pastru. Mbetjet nuk kanë shumë kohë që depozitohen në këtë kanal, por banorët thonë se autoritetet janë ende në kohë të ndërhyjnë për të shmangur një katastrofë mjedisore pranë banesave të tyre në fshatin Kuç. Raportet tregojnë se në krahasim me të gjithë europianët, shqiptarët janë ata që punojnë më shumë. Mesatarisht 48 orë në javë nga 40 që punojnë qytetarët e Bashkimit Evropian, por fatkeqësisht më pak produktivët dhe më pak të paguarit. Sipas një sondazhi të Komisionit Evropian, shqiptarët qëndrojnë në punë më shumë se sa qytetarët e tjerë të Europës. 40 orë është mesatarja e javës së punës në shtetet europiane, ndërsa në Shqipëri punohet 48 orë. Serbët dhe Turqia ndjekin shqiptarët me 47 orë punë në javë, kurse në vendet e zhvilluara si Holanda, Gjermania apo Britania, java e punës zbret poshtë 40 orëshit. Sipas Kol Nikolës, kryetari i Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë, ka një lidhje mes produktivitetit orëve të punës dhe pagës. Në Shqipëri punohet më tepër se sa në vendet e tjera, produktiviteti është më i ulët se sa i punës se sa në vendet e tjera, sigurisht edhe pagat janë më të ulta. Është një çak i mbyllur. Nëse ti nuk do të rrisish pagat, nuk do të motivosh punëtorët, sigurisht që produktiviteti duhet i ulët. Duke qenë produktiviteti i ulët, prapë kthehesh ke pagat që nuk ke mundësi për ta arritur. Sipas Nikolës, organet shtetërore që duhet të kontrollojnë tregun e punës, si Inspektorati i Punës apo tatimet, nuk e ushtrojnë detyrën e tyre, ndërkohë që nuk ka një ligj për aktivitetin e sindikatave. Kush quhet sindikat ndërmarrë, kush quhet sindikat profesioni, kush quhet sindikat në shkallë kombëtare, sa antarësi duhet të kesh, sa shtrirje gjeografike duhet të kesh, sa profesione duhet të përfshish, si regjistrohesh në gjykatë, si kontrollohesh nga strukturat e brendshme apo të tjera, atëherë normalisht tu është një situatë kaotike. Dhe në këtë pikë punëtorët janë të papërfaqësuar në të gjitha aspektet që parashikon kodi i punës. Nuk kemi ligj as për kontratimin kolektiv, i cili është themelor për të rregulluar këto probleme të orarit punës, të pagës, shpërblimit, produktivitetit, të cilësisë punës e të tjera dhe të cilësisë jetesës. Edhe sipas Instat në Shqipëri punohet më gjatë, mesatarisht 409 orë më shumë në vit se sa qytetarët e vendeve të zhvilluara. Sa e lehtë është të marrësh një vendi të Bashkimit Evropian. Në Turqi më e shtrenjta është ajo britanike, sikur se tregon edhe një investigim.